fshati Butovs, përveç bukurisë natyrore, është dhe fshati më i afërt i Prishtinës. Historia e fshatit Butovs është fshat 200 vjeçar këtu. Ka ku infrastrukturës, pak banorët edhe jenë largu. Jo që s'kem shkollë, po s'kem asë rrugë. Qeverisjet e kalume, asë që norme na vizitu. Pas e vlerëm këto është ambienti i restorantit prej 2004. Por që i që ke bu krejt njërë tradicionale. Pa. Pse ke bu këtë zgjedhje? Me të regu pse kom bu këtë zgjedhje, se edhe linja jonë do të me mësu dësene që shkena i kanë jetu të partë të onë. Që shkanë hangër buk me saqa. Ne jemi këtu që 145 vjetë. Një pjesë e madhe jenë shpërngullë në Prishtinë, faktikisht këtu jase krejt fshatit.